mbetet një si të dënosh në Zmija Ozën për kafet, për prostit, shkandollur. Për aktivitetin 50 vjeçar të saj. Aktivitetin 30 vjeçar që ka Berisha në politik, duke parë gjithë aktivitetin e tij që nga 97-a, grushti i shtatorit, 14 shtatorit 98, Gërdeci, Nisin Janari, Fazliqi, e afera të tjera korruptive. Dhe aktualisht Spaku po heton edhe dy dosje të tjera ku po verifikohet roli i Sali Berishës, që janë Gërdeci dhe 21 janari. Këto janë dosjet për mua që janë prova e Spakut në raport me Sali Berishën. Sepse jemi dakord për klubin Partizani që ka përdorur qeverin me vendime të tjerë, por ka dhe pretendime që janë vendime kolegjale, por në rastin e Gërdecit dhe Nisin Janarit nuk ka alibi, sepse provat dhe faktet tregojnë që janë publikuar në media, i kemi artikuluar dhe në studio televizive, tregojnë që Sali Berisha, familja Berisha ishte pronare e biznesit dhe keprurës në Gërdec. Kemi prova dhe fakte dhe dëshmi që implikojnë drejt për drejt Shkëllëzim Berishën si pronar faktik të biznesit të vdekjes në Gërdec. Dhe ende për këtë dosje nuk kemi një vendimarrje nga ana e Spakut, edhe pse provat dhe faktet janë pothuajse të konfirmuara dhe janë publike për implikimin e Shkëllëzim Berishës dhe për vendosjen në dispozicion të qeverisë nga Sali Berisha për finalizimin e këtij biznesi ku përfituesi ishte Shkëllëzim Berisha, si në rastin e klubit Partizani. Por në rastin e klubit Partizani kemi përvetësim të pronës publike dhe pastrim parash, kurse në rastin e Gërdecit kemi 26 jetë të humbura. Dhe kjo është shumë e rëndë. Së dyti tek Nisin Janari, pas shumë alibish për vrasjet, jo plumbi rokoshet, jo uvran nga njëri tjetër, jo çadra pistolet, jo garda zbatoj ligjin, më në fund kemi deklarata publike që Sali Berisha ka pranuar autorsin për Nisin Janarin në një kohë kur mendonte që në Shqipëri nuk do kishte barazi para ligjit. Sigurisht që nuk i artikulon më ato deklarata ku thoshte që mund vriteshin 300, mund vriteshin 3000 dhe mund vriste dhe kishte në plan për të vrarë dhe kryetarin e opozitës, që është një vrasje e mbetur në tentativë, deklaruar publikisht. Pra këto janë dy dosjet për mua më serioze dhe që reflektojnë her pas here në bazë të hetimeve që bën Spaku, reflektojnë her pas here dhe shpërthimet që bën Sali Berisha në drejtim të Spakut dhe qoftë me shpifje, qoftë me bullizime, në drejtim të kreut të Spakut dhe antarve të tjerë të Spakut. Dhe ju thoni që këto janë dy dosjet kryesore që mund të nxjerrin Sali Berishën totalisht jashtë nga politika. Unë besoj që janë prova. Sepse do të mjaftonte edhe një dënim disa mujor për të nxjerrë nga politika, faktikisht. Janë, nuk bëhet fjalë për dënim disa mujor, por bëhet fjalë për vrasje që rrezikon. Jo, e kam fjalën edhe për çështjen Partizani, ja? Në rastin e çështjes Partizani këtu. Në rastin e 21 janarit janë vrasje në rrethana cilësuese. Që është më shumë se sa një personi dhe në mënyrë shumë të rrezikshme për personat e tjerë. Dhe një vrasje e tillë, duke rikualifikuar akuzën, parashikohet deri në dënim të përjetshëm. Pra deri në dënim të përjetshëm për 21 janarin. Po edhe për Gërdecin, se edhe Gërdeci është vrasje për mua në rrethana cilësuese. Sepse është hedhur në erë një fshat i tërë. Këto për mua janë dosjet që rrezikojnë seriozisht dhe mund të fundosin përfundimisht Sali Berishën, duke parë edhe veprimet dhe guximin që ka treguar Spaku gjatë viteve të fundit në ndrejtimin Altin Dumanit. Do doja të kalonim pak tek një dosje që ka bërë johon në ditët e fundit, e kam fjalën për dosjen e Elbasanit. Çfarë informacioni ke? Besoj e ke lexuar dosjen, ka fakte tronditse aty. Ndërkohë që çfarë pritet të ndodh me një dosje të tillë që siç e tham ka fakte vërtet të rënda. Do të kemi, do të shohim persona të tjerë, ndoshta edhe të veshur me pushtet politik,
Përpara dosja Elbasanit në ndryshim nga dosjet e tjera metamorfoza 1 2 3 të grupeve në Shkodër. Po. Në Durrës etj etj ka një veçuri interesante dhe të rëndë në fakt, sepse nëse grupet në Shkodër rekrutonin gjyqtar, prokuror, polic, pra po them segmente në prokurori, në gjykatë, se jo të gjithë institucionin, në policinë e shtetit, drejtues policie etj, në Elbasan kemi një rast kur një gjyqtare i vet ofrohet grupeve kriminale dhe e qun një gjë ka knajtësi dhe një gjë të jashtëzakonshme që po komunikon me antarë dhe krerë të grupeve kriminale, dhe jo vetëm kaq. Por nëse në rastet e Shkodrës dhe grupeve tjera, gjyqtarët dhe prokurorët implikoheshin deri diku duke marrë vendime në favor të grupeve kriminale, në rastin e Elbasanit kemi një gjyqtare e cila jep porosi. Nuk ka ndodhur as në Meksik dhe as në Kolumbi. Për ekzekutime. Që jep porosi për të goditur përfaqësues të medias që i kanë nxjerr aferat korruptive dhe që investohet edhe për të rënduar pozitat penale të antarëve të grupeve rivale, të grupit me të cilët është e frikshme mënyra se si dhe niveli se si grupi kriminal në Elbasan me në krye Suel Çelajn ka kapur gjukatën e Elbasanit, policinë dhe strukturat të tjera shtetërore, ente publike në Elbasan, po thuj se është i plot fuqishëm në këtë qytet. Zot në të bënd, po. Në këtë qytet, duke referuar gjithmonë dosjeve ku dalin pa për shkak të bisedave të lira që bën që janë tërësisht të vërteta. Pra, çdo gjë që shkruhet në atë dosje është e faktuar? Është e faktuar me veprime dhe jo vetëm indicje, por është faktuar pastaj me veprime në terren, konkretisht, pra ka bërë një ballafaqim spaku nga bisedat që janë bërë për shembull mes gjyqtares pajtime Fetau dhe kreu të grupit kriminal Suel Çelaj dhe me veprimet në terren që janë bërë. Nëse është marrë Suel Çelaj diktonte pajtime Fetaut, do e marrë këtë vendimin kështu. Në formë të shkurtuar përfiton kaq, pothuajse ja diktonte edhe vendimet. Ne kemi vendime konkrete të firmosura që përputhen me komunikimet që kanë bërë. Sa i përket politikanëve të përfshirë ose më tepër të përmendur në atë dosje? Maq sa kemi parë të dosja, politikanë përmenden përciptasi dhe nuk rezultojnë çështë e vërteta, nuk rezultojnë të implikuar penalisht. Qartë. Janë përmendur përciptasi dhe nuk rezultojnë në një episod që ti implikoj. A ka komunikime tjera që ne nuk i kemi parë për implikimet e politikës dhe miksimin e politikës me grupe kriminale, të nuk e di. Ka përflitet që mund të ketë dhe ka në shqyrtim spaku, por ne deri më sot nuk kemi parë dhe nuk kemi lexuar për implikimet të politikanëve të nivelit lartë. Ka dyshime të forta që politikanët janë të implikuar paqësa gjyqtarë dhe drejtorë lokal, por ne nuk kemi prova deri më sot. Deri më sot kemi prova për implikim të strukturave të policisë, prokurorisë, gjykatës dhe fatkeqësisht në disa raste edhe të medias. Adriatik, kemi vënë re që ka një lloj ekzaltimi nga ana e opinionit publik sa herë që një politikan, le të themi, ngarkohet me përgjegjësi dhe ndaj të cilit merret një mas sigurie. Dhe pyetja që bëhet rëndomën është kush e ka radhën? A do të shohim brenda këtij viti politikan dhe personat e tjerë të veshur me pushtet që do të vijen për para përgjegjësisë mbi cilët do të kërkohet masa sigurie? Unë besoj që kulmi i veprimit të spakut ishte me goditjen që i dhanë
Ilir Metës pas vite e vite denoncimeve për afera korruptive. Dhe kushdo që të vije pas ti, që për mua Ilir Meta është flamurtari i korrupsionit në Shqipëri, kushdo që të vije pas ti, do tjetë i eklipsuar nga kjo goditje. Si do që tjetë? Duke përjashtuar dy dosjet që thash për që janë 21 janari dhe Gërdeci. Për flitet që Spaku ka në shqyrtim komunikimet të tjera të Skajt ECC, ku janë të implikuar dhe disa ministra, ish ministra, deputet dhe zyrtar të lartë. Por jemi vetëm në kuadrin e... Ska emra konkret. E burimeve të pa konfirmuara dhe ende nuk kemi një emër konkret për të dhënë për opinionin publike. Adriatik, të falenderoj shumë për prezencën.